Në prag të përmbylljes së vitit, Ministria e Arsimit ka bërë të ditur se gjatë vitit shkollor 2024-2025 ka arritur të furnizojë të gjitha shkollat me tekste shkollore. Ky zhvillim, sipas zëvendës Ministrit të Arsimit Lulzim Aliu, tregon se për herë të parë ose pas një periudhe të gjatë, të gjitha shkollat janë pajisur plotësisht me tekste shkollore. Ministria shpreh të kënaqur me këtë arritje, veçanërisht pas periudhës së eksperimentimit ku tekstet shkollore u tërhoqën plotësisht nga përdorimi. Rikthimi i librave në shkolla vlerësohet si një hap pozitiv për përmirësimin e cilësisë së arsimit. Ministria e Arsimit jemi të kënaqur që gjatë periudhës së vitit shkollor 2024-2025, por edhe vitin paraprak, për herë të parë ose pas një periudhe të caktuar tani më ka arritur që t'i furnizojë gjitha shkollat fillore me tekstet shkollore. Për punë për cilën ne tani jemi të kënaqur, me që pas një periudhe gjatë, pas një eksperimentimi atëherë kur u tërhoqën krejtësisht libra dhe futja ose kthimi sërish i teksteve shkollore, ne kemi arritur që në shkollat fillore të mund me kohë t'i disperzojmë dhe t'i shpërndajmë gjitha tekstet shkollore. Nga ky vit, edhe një problem tjetër që ishte me tekstet shkollore të gjuhëve të huaja, edhe ajo është zgjidhur dhe këto tekste gjuhës angleze, gjermane, franceze janë shpërndarë dhe janë distribuar tek shkollat dhe tek nxënësit. Dhe për shkollat e mesme, gjithashtu për vitin e parë janë sjell tekstet e reja për gjimnazin e përgjithshëm dhe mund të them se edhe mbi 100 tituj janë miratuar dhe janë shtypur për mësimin ose për arsimin e mesëm profesional për lëndë të caktuara, ashtu siç janë shpallur konkurset, janë dorëzuar doshkrimet dhe janë shtypur dhe janë shpërndarë ato tekste. Sipas Aliut, arsimi mesëm profesional ka ende nevojë për tekste të tjera, proces që po vazhdon nga shërbimi pedagogjik, ndërsa gjatë vitit 2025, Ministria e Arsimit ka investuar rreth 30 milion euro në projekte të infrastrukturës shkollore, përfshirë ndërtimin dhe rikonstruimin e objekteve shkollore dhe sallave të sportit. Ajo çfarë mendoj se është e rëndësishme për nxënësit e arsimit të mesëm nivel shtetit, por me veçanti për komunën e Kumanovës, është ndërtimi i objektit shkollor të shkollës mesme Sami Frashëri. Dhe thuaj se investimi më kapital brenda këtij viti ka qenë kryesisht ndërtimi i këtij objekti, i cili është në fazën përfundimtare dhe besoj që gjatë vitit 2026 do t'i dorëzohet komunës Kumanovës dhe më pas ajo do ta menaxhojë dhe uroj që do të arrijnë t'i përfundojnë obligimet që i takojnë drejtorisë dhe komunës Kumanovës dhe vitin e ardhshëm shkollor 2026-2027 nxënësit mund ta vazhdojnë tek objekti i ri shkollor. Aliu përmendi dhe rikonstruimin e shkollës fillore Sande Shterioski dhe shkollës së mesme Drita në komunën e Kërçovës, si dhe rikonstruimin dhe pajisjen me rekuizite sportive në komunat e Çajirit, Kërçovës dhe në disa komuna të tjera të vendit, gjithashtu zgjidhjen e problemit me shkollën në komunën e Qashkës. Ai theksoi se për vitin e ardhshëm janë parapar rreth 50 milion euro për ndërtimin, rindërtimin dhe rikonstruimin e shkollave dhe sallave të sportit në nivel shtetëror. Gjithashtu në nivel shtetit janë bërë rikonstruime të disa objekteve shkollore. Unë mund ta potencoj edhe ndërtimin e një segmenti të shkollës fillore të qytetit të komunës Kërçovës, rikonstruimi i shkollës mesme Drita dhe Mirko Mileski në Kërçovë, rikonstruimi dhe pajisja me rekuizite sportive të disa sallave të sportit, qofshin ato që kanë qenë në komunë Çajirit, por edhe salla e sportit në komunën e Kërçovës, edhe në disa komuna tjera. Dhe gjithashtu tani edhe për vitin e ardhshëm, diku te 50 milion euro janë parapar ose janë planifikuar, po ashtu për ndërtime, rindërtime apo rikonstruime të objekteve shkollore dhe sallave të sportit në nivel të shtetit. Janë 5 salla që po ashtu do të rikonstruohen dhe do të pajisen. Njëra është në Tetov, njëra është në Çajir, në Kumanov, pra ashtu siç kanë kaluar tek programa qeveritare e Ministrisë së Arsimit, janë parapar dhe do të vazhdojnë që të ndërtohen edhe në vitin 2025. Një problematik që u zgjidh brenda 2025-s është edhe shkolla e komunës Qashkës, që ishte një problem disa vjeçar në kuadër të shkollës Liria në fshatin Jabollçisht.
konkretisht shkolla u ndërtua në fshatin Banjic poshtme, atje ishte ai problemi me ato fëmijët të cilët duhej të udhtonin ose e ndiqnin mësimin edhe në gjuhën maqedonase, dhe tani këto me ndërtimin e këtij objekti kemi arritur që atje të kemi mësim gjuhën shqipe prej klasës parë deri te treta, dhe do vazhdojmë tutje tani në vitin e ardhshëm edhe te klasa e katërt edhe ashtu me radhë. Dhe ky objekt është përfunduar, nxënësit ndjekin mësimet te ky objekt. Mendoj se kjo temë që ishte shumë aktuale nëpër mediat tani është e zgjidhur. Gjithashtu Ministria arriti që edhe pjesa e pronës në shkollën e Norovës në komunë të Krushevës që të zgjidhet me anë të nëpërmjet Ministrisë së Arsimit dhe me ndihmën e avokatit të shtetit. Prona i është kthyer dhe është bërë në emër të shkollës atje, Nikola Karev, dhe objekti i cili është ndërtuar tani është në procedurë që të mund gjendet mekanizmi se si ai objekt përfundohet, legalizohet dhe të vendoset në përdorim. Por është proces i cili është në vijime sipër. Brenda këtij viti, jeni sigurisht edhe ju i keni ndjek atëherë kur atje kishte bojkot të mësimit, kur prindërit protestonin, ne arritëm që të gjejmë zgjidhje fillimisht pronës. Besoj se tani pas përfundimit zgjedhjeve lokale që ishin, vazhdon procedura që të mund përfundohet dhe gjendet zgjidhje përhershme edhe për atë objekt shkollor. Janë edhe projekte dhe investime të tjera që janë nëpër shkolla, qofshin ato periferike ose shkolla qendrore nëpër mjediset urbane, sa i përket aspektit infrastrukturor. Sigurisht që gjatë këtij viti Ministria ka qenë fokusuar edhe në rritjen e cilësisë arsimit, rritjen e kushteve për mësimdhënësit, rritjen e standardit të mësimdhënësve, edhe rritjen e standardit të nxënësve dhe të studentëve, me atë që për nxënësit e shkollave të mesme i motivojmë dhe ju ndajmë bursa, po ashtu edhe për studentët ndajnë bursa. Kur fola për infrastrukturën tani, derisa i përmenda studentët, më kujtoa që Ministria ka ndarë mjete edhe për fillimin e punimeve të ndërtimit kampusit universitar të Universitetit Nën Tereza. Gjithashtu janë parapar mjetet dhe janë ndarë edhe për ndërtimin ose për përfundimin e punimeve të dy fakultetet, Fakulteti i Informatikës dhe Fakulteti i Arsimit Fizik dhe Shëndetësor, që janë kuadër të Universitetit të Shkupit. Janë duke u zhvilluar punimet dhe në përfundim rikonstruimi i konviktit studentor në Kuzman, këtu në Shkup, dhe të gjitha edhe konvikti studentor Goce Delçev, edhe atje është përfunduar rikonstruimi në konviktin që është pranë Universitetit të Tetovës, atje janë përfunduar dhe është vendosur në funksion që nga viti akademik 2024-25, edhe ai konvikt atje e shfrytëzon një numër i konsiderueshëm i studentëve që janë kryesisht që ndjekin mësime tek universitetet në Tetov, te Universiteti i Tetovës dhe i Shtulit, dhe janë edhe projekte të tjera që janë në vijime sipër. Sipas Aliut, realizimi këtyre projekteve përmirëson ndjeshëm cilësinë e arsimit në vend, furnizimi me tekste shkollore dhe investimet në infrastrukturë siguron kushte më të mira për nxënësit dhe mësimdhënien. Ai theksoi se këto hapa janë pjesë e angazhimit të Ministrisë së Arsimit për të zhvilluar arsimin në të gjithë vendin. Me vazhdimin e këtyre investimeve, pritshmëritë janë që nxënësit të kenë një përvojë më të plotë dhe të avancuar arsimore në vitet e ardhshme.